Pastrimi i ambienteve publike në bashkinë e Pogradecit nuk kryhet i plot në të gjitha njësitë administrative, por vetëm në qytetin e Pogradecit. Megjithse të gjithë banorët e bashkisë paguajnë taksa për pastrimin, firma e kontraktuar për këtë proces ka pasur si objektiv vetëm qytetin e Pogradecit, duke lënë në gjendje jo të mirë njësitë e tjera administrative dhe fshatrat përbërës të tyre. Kjo problematik do të marrë fund që nga 15 janari i vitit ardhshëm, kur në kontratën e re firmës së pastrimit i është përcaktuar pastrimi i të 8 njësive administrative të bashkisë së Pogradecit. Kjo bëhet e ditur nga nënkryetari kësaj bashkie Bledi Çomo, i cili sqaron se njësitë të cilat ndodhen buz liçenit, si njësia Udënisht, Pogradec dhe Buçimas, do të kenë pastrim të përditshëm për shkak edhe të detyrimeve që rrjedhin nga futja në UNESCO e pjesës shqiptare të liçenit të Ohrit, ndërkohë që në të gjitha njësitë e tjera firma e pastrimit do të shkojë 2 herë në javë. Pastroi vetëm qyteti, pra një njësi administrative, megjithëse taksa pagusit janë nga të gjitha njësitë administrative, pra të 8 njësitë kontribojnë në pagimin e taksës të pastrimit, pastrimi realizohet vetëm në qytet. Në njësitë e tjera administrative ka lënë për të dëshiruar. Tashmë do të ketë pastrim në 8 njësi administrative, ku 3 prej tyre që janë buz liçenit për shkak edhe tyrjes të UNESCO do të kenë pastrim të përditshëm dhe të njësoj, të njëtrajtshëm. Pra, njësia administrative Udënisht, Buçimas dhe bashkia e Pogradecit, qyteti i Pogradecit do të kenë një pastrim të denjë. Kjo një detyrim që na buron dhe nga hyrja në UNESCO e pjesës të liçenit të Ohrit pa pjesës të Pogradecit, por dhe njësit e tjera administrative duke nisur dhe nga Mokra nuk do të lejohet me abuzimi dhe edhja e mbetjeve në prend apo në ambiente të tjera publike, po do të ketë pastrim të paktën 2 herë në javë, të themi. Për shkak të kontratës së lidhur me firmën e pastrimit dhe afateve të saj, bashkia e Pogradecit e ka pasur të pamundur të zgjidh problematikën e pastrimit më herët se përfundimi i kontratës, që është 15 janari, ndërkohë që me mjetet e veta ka ndërhyrë për pastrimin e njësive administrative, të cilat nuk mbuloheshin nga firma.